Ditët e fundit në qendrën e vëmendjes së opinionit publik ka qenë një sanitare e spitalit COVID-2, Tirel Dervishi, e cila duke u hequr si infermiere, arriti të marrë një vajzë për nënën e saj të shtruar në këtë spital një shumë prej 800.000 lekësh të rinj, duke premtuar se do t'i shërbente. Pacientja ndroi jetë edhe si pasojë mungesës së trajtimit. Duke i referuar ngjarjes në fjalë, Adrianet shtroi pyetjen: "A është një rast i izoluar ky që u publikua apo realiteti i çdo dite?" Përgjigjet në rrjetin social Facebook nuk kanë munguar nga ana e qytetarëve, shumica prej të cilëve kanë pohuar se problematika të tilla janë të pranishme edhe në Spitalin Rajonal Durrës. "Në Durrës ti marrin lekët me dhunë, s'ka nevojë për tire," shkruan një komentues. "Na kanë ngrirë në lekë, s'të prekin me dorë pa lekë, troç." Vion një tjetër. "Po pse e vini në dyshim që nëpër spitalet s'ka asnjë shërbim pa lek?" shkruan dikush duke zgjedhur të përgjigjet me anën e një pyetje. Ndonse shërbimet shëndetësore në vendin tonë janë falas, në mënyrë të vazhdueshme qytetarët kanë denoncuar raste korrupsioni në rradhët e bluzave të bardhë.